Dita e premte u shpall ditë pushimi zyrtar kombëtar me VKM numër 214 datë 12/3/2020, jo për fest, mitingje e Kongres Partie, por sipas mbrojtëse ndaj epidemisë koronavirus me qëllim që punojnë si të bëjnë kujdes për veten dhe familjarët. Por ky ultimatum qeveria nuk e ka ndalur babzinë e kryebashkiakut Erjon Veliaj të firmos tendera me vlerë miliona lek edhe në këto ditë, kur taksa paguesit po përballen me krizën e epidemisë në pritje të mbështetjes mjekësore e materiale. Sipas një njoftimi të publikuar në APP, rezulton se ditën e premte në orën 11, kur kryeministri bënte thirrje për të mbyllur në banesa e për të larë duart, kryebashkiaku Erjon Veliaj paska bërë një dorë pazar me taksat publike. Ai ka firmosur e shpallur një tender me objekt, blerje ujë të pishëm të ambalazhuar për zyrtarët e Bashkisë Tiranë për vitin 2020 me vlerë 1.666.550 lekë të reja pa TVSH ose 2 milion lekë të reja me TVSH. Në të dhënat e tenderit, përcaktohet se për zyrtarët e Bashkisë Tiranë janë porositur 3.980 copë bidona ujë 90 litrësh dhe 9.900 gota plastike, me të drejtë riblerje gota shtesë sipas nevojave. Ndërsa taksa paguesit e Tiranës vazhdojnë besojnë showt e shpeshta që kryebashkiaku Erjon Veliaj aktron në RTV e në për TV ndërtuesish, duke gjoja pir ujë nga ai që UKT çon për konsum popullor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.